Dhe me përshëndetjen e parë, nis transmetimi edhe për këtë të shtunë. Mua më ka nisur me rutinën e bukur të konsumuarit një segafredo. Uroj t'jetë edhe rutina juaj që në mëngjes të shijoni një kafe për të startuar ditën, ashtu si duhet, me energjinë e nevojshme dhe natyrisht me një pozitivitet që të paktën në këtë ditë me temperaturat larta është mëse i nevojshëm. Aq më tepër ju që na ndiqni nga Bregdeti, është fundjavë, temperaturat janë mëse të favorshme dhe unë besoj që një pjesë e juaja po shijojnë siç duhet. Një pjesë tjetër janë ende në shtëpi, si ne këtu në studio, ende pa marrë pushimet zyrtarisht dhe patjetër jemi më të azhurnuar me atë çka ndodh në realitetin e përditshëm. Këto dy orë të drejtë për drejta do të sjellin patjetër edhe të ftuarit tan që me bisedat e tyre do të sjellin një shumë llojshmëri bashkëbisedimesh në këtë studio. Ja kur i kthehemi më një herë në studio miqtë dashur për të nisur edhe bisedat që janë këshilluese në pjesën më të madhe të rasteve gjatë transmetimit të fundjavës, duke qenë se jemi në këtë ditë me temperatura të larta ku kemi nevojë të jemi edhe më të kujdesshëm për veten, për familjarët, për fëmijët dhe sigurisht un kam një mik që është bashkuar me mua sot në këtë studio, Doran Meta, fizioterapist. Kënaqësi që e kam në studio, mirë se erdhe Dori. Faleminderit për ftesën dhe mirë se u gjeta. Tashmë edhe në krye të një detyre të re apo jo? Shpresojmë të re dhe afatgjatë. Dhe afatgjatë, sepse do t'jesh për t'a saksuar? Profesor në Fakultetin e Shkencave Mjekësore Teknike. Pra një mision ekstra, përveç se u ke shërbyer deri tani atyre që kanë patur nevojë, tani do t'i shërbesh të rinjve, brezit të së ardhmes, për të patur sa më tepër profesionist. Nuk e di nëse temperaturat e larta kanë një ndikim edhe në aspektin ton fizik, në ato terapitë të cilat janë nevojshme të bëhen edhe gjatë periudhës së verës. Si është profesioni juaj përballë këtij sezoni? Atëherë, si gjithmonë, vera është një aspekt shumë i rëndësishëm një për trupin, sepse ekspozimi në rrezet e diellit ndihmon për të prodhuar vitaminën D dhe evituar të gjitha ato probleme, sidomos në moshat pediatrike të lidhura me rakitizmin apo me mangësinë e vitaminës D. Dhe të rriturit dhe moshat e treta, sidomos tek moshat e treta, ekspozimi në rrezet e diellit, siç thash, duke prodhuar vitaminën D, forcon kockën. Duhet dim që moshat e treta kanë një problem me degradimin, me rënjen e intensitetit dhe sasisë kockore, si pasoj e shumë problematikave fiziologike dhe naturale edhe të moshës. Dhe ekspozimin në rrezet e diellit, sigurisht për moshën e tretë mbi të gjitha, është një faktor shumë pozitiv dhe që i largon gjithmonë më shumë nga problemet ortopedike dhe gjithashtu nga kontaktet më pas me profesionistët e fizioterapisë. Çfarë janë temperaturat e larta? Temperaturat e larta sot kanë sjellur një çkoordinim, një çpërbërje të themi të emivitës individit. Emivita është ai ritmi i ditës biologjik që ka secili nga ne. Ka ndryshuar klima, kemi ndryshuar ne. Ka rënd, besoj. Sigurisht. Nëse më përpara muajt e dimrit ishin duke filluar nga tetori deri në shkurt, sot muajt e dimrit janë më të reduktuar, vera është më e gjatë, dhe trupi jon gjithmonë më shumë i ekspozuar në temperaturat e larta, gjithmonë më shumë është prezent kundrejt një pafundësi rrisjesh të lidhura me problemet kardiake, si rënje tensionit, që quhet hipotension, si djegjet, sepse është kjo ideja që sa më shumë të rrinë në diell, aq më mirë është. Jo, ne duhet të rrim në diell në një mënyrë që mos të djegim lëkurën, sepse nëse ne kemi djegjet e lëkurës, atëherë pasojat janë të tjera. Shkojmë. Nuk janë vetëm ato superfaqësore që shohim ne, por janë edhe më tinë. Nuk është ajo ngjyra bronzë që ne të gjithë admirojmë dhe mezi e presim ta kemi. E djegur, eksakt. Ideja është që duhet të bër kujdes me ekspozimin ndaj rrezeve të diellit. Duke konsideruar që dhe vetë mbrojtja e tokës, toka ka një mbrojtje, shtresën e ozonit, e cila është filtrimi dhe filtruesi kryesor i rrezeve ultraviolet. Sot ne kemi reduktuar këtë sasi. Fakti që është reduktuar do të thotë që rrezet e dëmshme hynë më kollaj në atmosferën tonë. Nëse hynë në atmosferën tonë, godasin trupin tonë dhe automatikisht krijojnë probleme serioze në lidhje me shëndetin. Nuk është thjesht ajo djegja apo skuqja. Pra shpjegon shumë faktor kjo, se themi ne që vite më parë nuk kishim kaq shumë probleme shëndetësore, njerëzit nuk smureshin kaq shumë. Por me sa duket tashmë situata ka ndryshuar me kalimin e viteve, toka nuk është më e njëjtë, ari gjithashtu, kështu që ne jemi më të prirur, le të themi të jemi pre e këtyre problemeve. Jo vetëm jemi pre e këtyre problemeve. Një risk tjetër është kanceri i lëkurës.
sigurisht këtu profesionist, shumë specialist, kundrejt temës, janë në DNA dhe sigurisht kanë informuar opinionin publik. Dua të them që kanceri lëkurës e lexova jo më larg se dje në një artikull që ka dalur në një nga gazetat më të njohura në Europë, që është Focus, është një gazetë shkencore. Janë shtuar afërsisht 3 milion raste në vit. Në proporcion me para 5 viteve, që nuk ishin më shumë se 1 milion, atëherë kuptojmë që në 5 vjet ka ndodhur një rritje eksponenciale. Kjo si faktor i mos qenjes më të rrezeve të diellit të pastra, ky pastaj vjen si një faktor shumë problematik i lidhur me problemin që ne kemi krijuar gjithë ambientit, flas për natyrën dhe shtresave mbrojtëse të tokës. Cili është problemi tjetër i diellit dhe i ekspozimit të tepërt? Duhet ta specifikoj. Do të thotë ne këtu flasim për pjesën e egzagjerimit dhe jo për ndënjën normale. Se ajo duhet të ndodhësh pikërisht në periudha kur mund të detyruhesh, unë këshilloj me se s'bën. Moshat e treta që ekspozohen shumë në diell, kanë probleme të lidhura me aparatin kardiovaskular. Pse? Ekspozimi në diell ngrohë lëkurën, automatikisht lëkura dilatohet, pra zjerohet. Një ngritje e temperaturës dilaton të gjitha venat dhe arteriet që ne kemi në trup. Atëherë, nëse një moshë e tretë, flasim mbi 75 vjeç, që gjendet në një moment ku tensioni ka tendencën të ulet, gjendja e fiktit është e ngjitur me këtë problem, dhe nëse nuk është i fikti, ka probleme të tjera të lidhura me aspektet kardiake, siç mund të jenë infarktet ose shumë gjëra të tjera. Domethënë, dua të them këtë, jo të alarmoj, që ekspozimi kundrejt rrezeve të diellit në orët ku kemi një rritje eksponenciale të temperaturës, sepse sot temperatura rritet që në orën 11. Nëse më përpara në orën 11 ishte akoma freskët, sot nga ora 11 deri në orën 4 kemi temperatura të papërballueshme. Nëse temperatura atmosferike ngrihet qoftë me 0.5 gradë, ne kemi një rritje individuale me 0.2 gradë. Pra më njëherë trupi reagon dhe ndjen. Jo vetëm reagon. Modifikohet më njëherë frekuenca kardiake. Gjithashtu dhe frekuenca respiratore, nuk e ndjejmë se ne jemi në plazh, domethënë nuk i vjet vëmendje. Por nëse ne këtë e marrim në një har kohor, nga ora 11, shembull, deri në orën 3 dhe ditë për ditë për sa kohë jemi ne në plazh, atëherë këtu lind një problem. Pse? Sepse ekspozimi i tepërt për një afat kohor të gjatë dhe të zgjatur në kohë mund të shkaktoj, nuk tha shkakton, është mund të shkaktoj problematika kardiovaskulare, djegje ose problemin tjetër që e tham, kancer të lëkurës. Pra duhet patur shumë kujdes me këtë gjë. Këshilloj një gjë tjetër, nëse do ekspozohemi në diell pa mjete mbrojtëse për sytë, Që është një tendencë era herë. Është mirë që sytë të mbrohen, sepse rrezet e diellit kanë vetin të shkojnë dhe të dëmtojnë nervin optik. Kështu që duhet mbrojtur pjesa e syve, absolutisht. Pra gjithçka duhet mbrojtur në trupin tonë në këtë periudhë kaq joshëse përballë diellit, por shumë të rrezikshme në shumë aspekte, duhet thënë. Ka terapi, Dorit, paktën duke lidhur pak edhe profesionin tënd që janë të nevojshme dhe bëjnë trupin tonë që të mirë funksionojë, po themi, dhe të shmangin njësor problematika që ndoshta kanë të bëjnë me problemet kockore, sikurse ti përmendë pak më parë. Atëherë, është gjithmonë mirë që të kemi një mirëmbajtje në 365 ditë të vitit. Do të thotë, nuk duhet lënë asnjëherë pjesa e aktivitetit. Gjithmonë aktiviteti më lidh me moshën dhe me mundësinë për të bërë aktivitet. Dhe nuk mund t'i kërkojmë një moshe të tretë mbi 80 vjeç të bëjë aktivitet vrapi. Natyrisht. Flasim gjithmonë brenda normave që na lejon fiziku. Eksakt, brenda normave që na lejon fiziku dhe mundësive, qofshin këto mundësi fizike, qofshin këto mundësi personale apo mundësi psikologjike, se shpeshherë problemi numër 1 është që duhet të kemi atë forcën psikologjike për të bërë këto të tjera. Nëse ne kemi patur një jetë aktive gjatë fazave të dimrit, pranverës dhe vjeshtës, do të thotë që ne përballemi me verën në mënyrë optimale dhe jemi në gjendje të prodhojmë atë sasi vitamine D, e cila na eviton të gjitha problematikat që lidhen me post-verën,
siç mund të jenë dhimbjet artikulare, që është kryesorja e lidhur me Shqipërinë, reumatizmat, siç janë problemet e lidhura me artritin, siç janë problemet e mos funksionimit optimal të artikulacioneve dhe tendina, siç është për shembull problemet e lidhura me ngërçet muskulare. Atëherë, të gjitha këto eliminohen me një aktivitet pre sezonit veror, ku ne në verë relaksojmë edhe për ato ditë që rrim në plazh, mbledhim sasinë e duhur të vitaminës D dhe jo vetëm, sepse lëshohet dhe serotonina që është hormoni i kënaqësisë. Do të thënë fillojnë dhe hynë në punë shumë element pozitiv. Jo vetëm vitamina D, që është shumë më masive dhe që atë e dim, vlerat e të cilës i dim. Vitamina D është e nevojshme, pastaj futet serotonina, që është hormoni i lumturisë. Prandaj edhe në verë kur jemi në plazh, eksaktë, nuk na hyn në sy asgjë, jemi të shëdet lirë. Pra kemi një multifunksionim dhe një multidialog kundrejt të gjithë organeve që janë në trupin tonë dhe hormonet përkatës së cilët menaxhojnë veprimtaritë e këtyre organeve dhe shkojmë dhe përgatisim trupin tonë për një efikasitet shumë më të mirë për periudhën kur ne kemi tendencën të kemi një shtim të punës, sepse kuptohet nga shtatori dhe deri në muajt e verës që vijnë jemi të gjithë pothuajse të ngarkuar. Dhe fakti që jemi të ngarkuar do thotë që mbi karikojmë veten me stres, me lodhje, dhe stresi dhe lodhja sjellin pastaj ato pafundësi, probleme ortopedike që ne i kemi edhe diskutuar në këtë emision. Disa i përmendat që është artriti, artroza, problemet e lidhura. Pra si pa kuptuar ne investojmë apo jo për të patur këtë lloj probleme shëndetësore? Investojmë dhe shumë, nuk e di pse jemi kështu të fokusuar kundrejt investimeve dhe të patur probleme. Po pra. Ndonjëherë vjen edhe si pasojë mos funksionimit të kanaleve informativ. Ndonjëherë vjen edhe për faktin e mos interesimit ose siç kam hasur shpesh herë në sindromën e pafundësisë dhe mirëqenies absolute, kështu që mos më ndodh asgjë, pse do të ndodhi mua. Harrojmë që jemi të gjithë pjesë e këtij sistemi dhe në fund jemi qenë njerëzore që në fund të fundit nuk jemi imune në çdo aspekt, por përkundër risku është gjithmonë prezant. Kjo është ideja. Sepse ndoshta ndodhin të gjitha këto dori duke patur edhe një mungesë edukate, nëse mund ta quajmë kështu, për kujdesin që duhet kemi të përditshëm ndaj vetes, ose qoftë edhe vëmendjen ndaj aspekteve të vogla, të cilat mund të sjellin pasoja të mëdha, apo jo. Ka ndryshuar kjo ti ke patur gjatë gjithë kohës kontakt me pacientë që vërtet kanë patur probleme thelpsore, shëndetësore. Sa të prirur jemi ne, apo vetëm kur problemi është i madh, jemi të prirur të kujdesemi maksimalisht ashtu siç duhet për veten? Ne kuptojmë që duhet vëmë kremin në momentin që na është djegur lëkura. Dhe që këtu kemi një logjik inverse kundrejt gjës, pra në të kundërt, kundrejt gjës natyrale. Atëherë në ekspozimin kundrejt diellit dhe pastaj do ta lidhem me pyetjen që më bët. Fëmijët në mënyrë absolute un po kthehem nga plazhi dhe kam parë radhë herë që fëmijët të luhen me krem. Atëherë fëmijët duhet me se zbën të luhen me krem. Si neglizhohen, po neglizhohen, lihen, s'ka gjë se është diell, nuk ka problem, dielli të bën mirë. Fëmijët nuk duhen lënë absolutisht pa krem. Të paktën fëmijët. Pa krem. Se mirë vetja juaj. Dhe jo vetëm krem, po kremi duhet të jetë një nga mbrojtjet më absolute, 50+. Pse? Rrezet ultraviolet të dëmshme në lëkurën e fëmijës vijnë direkte. Do thonë, si që vjen nga djeli, vjen dhe godet lëkurën e fëmijës. Pse lëkurën e fëmijës po dhe të tënde njo? Sepse shtresat dhe absorbimi, pra thithja e ultravioletit, nuk është njësoj si në lëkurën time, një individ adult, dhe tek fëmija që është një individ në zhvillim, ku përthithja e një rreze ultraviolete të pastër, pra puro, sjell një pafundësi problemesh dhe i sjell më një herë. Një është kanceri i lëkurës, dhe tjetra është një problem fiziopatologjik që në Europë fatkeqësisht ndodh, është një faktor që është vdekja e menjëhershme e fëmisë. Ku është një ekspozim i tepërt i fëmisë kundrejt rrezeve të diellit, i pambrojtur dhe i pakontrolluar nga prindi në këtë rast, për të bërë
ndryshimin e temperaturës trupit. Do më thënë, fëmija lihet shumë kohë jashtë, në mes të djelit, edhe atër kur pa e futur shpesh në ujë, pa e tërhequr në hijen e çadrës, ose pa i bërë banjo. Do më thënë, nuk kam parë akoma këtë idenë e prindërve, që futu në ujë, ose shko lau, sepse shqyrë kemi dushe edhe afër plazhit, sepse duhet hequr dhe kripe, shumë gjëra të tjera. Pra të lanë, sepse... Për të kompensuar pra temperaturën e trupit. Në mënyrë absolute të kemi një loj balance, mes kozgjatjes që fëmija ka në djel, dhe ftohjes trupit. Qoftë kjo hyrja në det, apo dushi jashtë detit. Pa rëndësi ka. A kam hasur unë problemet e lidhura me shqetësime? Sigurisht. Sigurisht. Një nga problemet kryesore post periudës verore është cervikalia. Do të në shumica e pacientëve që unë po takohem kohë dhe fundë, vinë të gjithë të blokuar, me qafën drejt, nuk flasë, nuk e rrotullojnë dot. Post plazh, do me thënë. Post plazh, exakte. Duhet konsiderojnë që cervikalet japin pastaj një pafundësi eventesh, ku i pari është ankthi, e dytë është marje mendve, fillon pastaj pjesë takikardis. Është një shkëndijë, në fakt, të funksionuar. Është një gjë aq e bezdisme. Kjo nga se shkaktohet, nga të gjitha këto faktorë që ne përmendëm, apo veçanërisht nga një pakujdesi e caktuar? Nga tre faktorë. Një është ekspozimi tepërt në diell. Në diell. E dyta është pozicionimi i gabuar në shezlon. Dhe treta, kjo që nuk të shkon mendja ndoshta. Okej. Kjo është një nga kryesoret se zakonisht kemi tendencën të shtrihemi dhe të marrim disa poza, unë i quaj poza aliene. Gabim, mos i merrni, shezlloni është i drejtë dhe ka një arsye, kështu që duhet të rrim drejt. Si shezlloni e kërkon. Eksakte, sepse pastaj i bie që të vini dhe të kërkoni ndihmë. Pikërisht. Dhe një aspekt i tretë, që nuk është për t'u marrë si aspekt i fundit, janë shtretet ku flihet. Pra ndrimi i shtratit? Ndrimi i shtratit. Ndrimi i shtratit është një problem kryesor, sepse që aty fillon dhe tregohet stresi. Do të në ti e mësuar një shtrat, shkon në një hotel, ose në qëfar do lloj ambienti, të ndryshon shtrati. Në ndryshimin e shtrati, ndryshon pastaj gjithë struktura vertebrale. Edhe pse na duket shumë momentale, por... Duket momentale, ajo ka tendenci të agravohet, nuk është një gjë vetëm momentale. Atëherë, me modifikimin e shtratit, modifikohet edhe lëvizja, pra harmonia fiziologike e strukturës që individi ka, sepse në mund kemi për shumë skoliozën, ama kemi një krevat të tilë i cili mban në pozicion skoliozën pa e lën, skolioza është devianca e majt ose e djathë është të skurizor, pa kryuar dëmë. Qëfar ndonë, në shkërë një hotel, dysheku hotelit është shumë i fort, shkon dhe në lëviz, pra në kryon probleme me shtutën kurizore, dhe qojë në mëgjesin, adhëm shpina, jemi tër nervozuar, të agjituar, edhe në fund vim, ku vim këne, ne qëfar bëjmë, fillojnë dhe bëjmë pas taj gjithë pjesa e mobilizimi dhe evitimi i problematikave të lidhura me cervikale. Cervikale nuk është vetëm cervikale, po kemi gjithë pjesën muskulare dhe shpinës që ka problematika dhe kontraktura. Pra, një farë mënyre, edhe detaje fare të vogla, dorë kuptojmë që janë dikues. Që që është mirë edhe kur të zilë një vëndin se ku do të pushoni, se ku do të flini, shini njërë shtratet nëse janë favorshme, apo jo se ndosha neglizhojmë dhe shonë këshu në tërsi estetikisht nëse është si gjduhet, dhe mund të haseni me surprizat pakëndshme që mund të ju sjelin me probleme pastaj, pas pushimeve. Kjo për gjitha moshat edhe për moshën tonë, se duke ndo njërë si kur flasim për kujdesin që duhet kënë mëtej për moshat e treta dhe fëmijët, por dhe ne, naturisht, jemi të prirur të kemi problemet të kësaj natyre. Problematikat e lidhura me sistemi lokomotor, që është kocka muskujt, nuk është asnjëherë referuar me një grup. Pra nuk mund të themi fëmijët, të rriturit, ose mosha e tretë. Kur flitet për një problem, si që është problemi i temperaturat larta, kap të tre këto grup mosha. Cilat janë risjet? Sigurisht që risku më i madh i temperaturat e lartave është mosha e tretë, sepse ka mbi vete një faktorin mosh, pra kohën e kaluar. Naturisht. Dy, ka faktorin fiziologjik ku balancat, pra regullimet e temperaturës brëndshme me ambientin e jashtëm janë të shkoordinuara. Kuptoni një individ i moshës 3-80 vjeqarë, ka dhe shumë sëmundjet të tjera që i mbartë kjo ishte treta që është ajo që agravon akoma rastet, si që janë problemet e lidhura me çështjen kardiake, që
agravon situatën dhe problematikën e atij individi. Sigurisht në moshën e parë, pra në tek fëmijët, temperatura e lartë është problem, po para se të dalë një problem duhet të ketë një ekspozim shumë të gjatë, në një afat kohor të gjatë. Në një farë mënyre e kemi, le të themi, mënyrën se si ti mbrojmë, edhe pse janë në një moshë të vogël. Plus fëmia ka tendencën të mbrohet vetë, kështu që është një makinë perfekte, unë fëmijën e shoh një gjë që është perfekte, është e papregur nga asgjë. Kështu që duhet jemi të kujdesshëm në mënyrë të vazhdueshme për detaje fare të vogla, të cilat mund të krijojnë probleme shumë të mëdha, dhe ndoshta periudha e pushimeve nuk do të konsiderohet më e bukura kur të kujtoni se me çfarë pasojash jeni kthyer më pas në punë. Dori, faleminderit shumë që ishe me mua sot. Ishte i vjenësi, faleminderit. Edhe punë të mbar, sepse për ty ka nisur tashmë sezoni profesional, nesër kemi mbyllur rente, Dori i ka mbaruar pushimet dhe është kthyer në kryet e detyrës, do të jemi sërish në këtë studio ndoshta për të këshilluar edhe për aspekte të tjera të rëndësishme. Do të shkemi një herë në hapësirën tonë publicitare, bëhemi gati për të mirëpritur një artiste pas pak. Rikthehemi më njëherë në studio, kemi ndjekur kështu edhe këmbimin dhe horoskopin, informacionet e rëndësishme të paktën mëngjeset tona, sikurse kemi mësuar në ditën e re, do të flasim për gjërat bukura, që pak më parë unë ju lançova faktin që do të jemi një artiste në studio me një këngëtare dhe kam kënaqësinë që për herë të parë në fakt është me mua në këtë mëngjes Valbona Pera. Mirë se erdhe Valbona. Mirëmëngjesi, mirë se u gjeta. Kënaqësi që të kam në studio sot për herë të parë në fakt në këtë takim, por sigurisht publiku tashmë të një më së miri dëgjon këngët e tua. Kënaqë darkëtohet me to në ceremoni të ndryshme. Kështu që është kënaqësi që të zhvillojmë një bisedë bashkë në lidhje me shumë vite në fakt. Edhe pse ndoshta me shkëputje në mes të viteve, ti ke qenë prezente në një mënyrë apo në një tjetër për publikun shqiptar në muzikë, flas. Në fakt, këtë vit është pak a shumë rikthimi im në muzikë. Pas një pauze relativisht mund të them me plot bindje ndoshta edhe 10 vjeçare. Edhe 10 vjeçare. Edhe ajo ka qenë madje videoklipi i fundit, ka qenë videoklipi më i gjarë për i cili ka dalë kohët e fundit. Aty të mbaj mend, ka qenë kulmi i BF Televizion në atë kohë, kanali muzikor i cili transmetonte video dhe në atë kohë video më i gjarë për jepe i gjatë gjithë kohës ku ishte Valbona. Dhe u kthyen një tingull shumë popullor dhe shumë të dashur për publikun shqiptar. Dhe ajo ka qenë edhe, domethënë, momenti i fundit, mund të them vetë ose mund të them i parafundit që të rikthehesha në ekran. Pastaj të dhash një dorëheqje, jo soleme, po me ndoshta pak të imponuar nga muzika, si unë vazhdoj atyre punoja të drejtoria përgjithshme e Keshit të ose tëja, biles operatori shpërndarjes. Në që nësë më ka marruar inxinjerin mekanike dhe ndihesha në profesionin tim. Ishe në profesion, pra, po. Dhe në momentin e krijimit të familjes, marrëdhjen e djalit tim në jetë, mendova që nuk mund t'i bëj të trija. Djalin, duhet të bëja një dorëheqje. Dhe ajo që mendova që ishte dorëheqja mund t'ishte kënga, që nuk më pengonte ose nuk ishte... Kështu mendove në atë kohë. Kështu mendova atëherë. Por edhe tani edhe rritja e Albos që bëri 6 vjeç, është më ndryshe, është faleminderit. Tani është shok, do më thënë, tani e kam në kran, nuk kurse është edhe është pëngjes që e do në përkujdesin ti me 24 orë. E do pak më pak, pse jo, mund të amarë edhe me vetën dhe këshu veprojnë faktikisht e marrë me vetën. Është një shok i vogël që mund të të shëshërë të kuda. Kështu që në i farë mënyre, në atë kohë mendove të rriqesh pak nga muzika, por sërisht, muzika është një pasion që të joshe. Dhe nuk të la të mendoje thjesht si një kujtim i së shkuarës, por edhe si një perspektiv të së ardhmes. Faktikisht, muzika në fillim kur dhash dorëheqje, mendova që ishte e lehtë për të ndërheqje. Por faktikisht... Sa të mungonte, në kohën kur t'ju shmange? Esak, të gjithë ne kemi pasionet tona. Unë nuk mund të them që muzika është profesioni, është pasioni. Madje, dalë në skenë me pasionin, se cili nga ne ka pasionet e veta. Naturisht. Dhe ajo është një piesë, mund të them që jep lule jetës tane. Dhe muzika, ndoshta dhe si sport, unë kam shahun, kur unë kam qënë edhe kampion e shahut, dhe i shoh pasionet e mija që ndoshta pa shahun që ndroj, por në momentin që unë dua të los, dua të luaj shah. Dhe në moment tjetër, mund të them, relaksues, edhe pse mund t'je me lollur nga gjithë dita, relaksin ti me gjejtë të kënga. Dhe pra ndaj e pash, ishte një piesë e imja. Që të mungonte, her pasere. Dhe në qo se unë nuk ndihesha e lumëtur, shikoja që nas të tjere si bëja për rreth të lumëtur.
Megjithatë, je rikthyer në një moment ku shpeshherë muzika shqiptare akuzohet, le të themi, për një prezencë shumë të madhe të artistëve të shumë llojshëm të gjitha zhanreve. Por ti ke zgjedhur të vish aty në një pikë të dobët ku shqiptarët e duan, siç është muzika kryesisht popullore, edhe pse unë të mbaj mend vite më parë kur ishen ato tendencat moderne që filluan për herë të parë të hynin në muzikën shqiptare. Pra si e mendove rikthimin, tu deshta mendoje gjatë formës se si do të rivije për publikun shqiptar? Jo, rikthimi im ishte krejt rastësor. Kur u realizua kënga jam arbënore, ishte 800 vjet i shtetit arbër, dhe ishte një propozim i Agim Doçit, madje ishte edhe organizatori i Jonës dhe këngës shqiptare, Azgan Haklaj, i cili... Ja, do të mund të shojmë jam arbënore edhe në sfond, duke shëshuruar dhe... të bisek. Ata po mendonin që të këndoja një këngë të tillë dhe ajo ishte rikthimi. Unë nuk e mendoja absolutisht dhe thashë, oh, po mu më ka arru familia ime, jo ma imagino jo publiku, se po e po, do më thënë. Edhe pastaj Mon Zhulali, dhe themi Lumshin Duart, mendja tia artë, se seriosisht ka punuar fort, dhe unë nuk e dija, madje asë mendoja që do godisja me atë këngë. Pastaj kënga e cila fitoi dhe hitet verore në Shkodër, Ktheu Moshës, që ishte nga Jorgo Papingji, ishte pak a shumë, vin me ato motivet popullore, jam larguar nga ajo bona e dikurshme. Dhe kartën ndryshe pra. Që ishte në Top Fest, sepse në këto momente faktikisht unë kërkoj të gjej bonën vetë vetën time, dhe normalisht të gjithë këngëtarët kërkoj një hit që pavarësi se kërkojnë në këngëtar, ose kërkojnë në kompozitor të ndryshem, kërkojnë në tekst shkruës të ndryshem, deri sa të gjesh vetë vetën tane. Unë them, edhe në këto momente që flasë akoma se kam gjithë vetë vetën time, jenë në kërkim, pra, në eksplorime si për. E dua ta gjej ato që them, po, ky ishte kulmi im. Dhe të hitet verore, Ktheu Moshës ishte një këngë paka shumë shkodrane me alternative. Ndoshta po të shikosh edhe këngët pse vinë edhe më motive popullore, siç ishte kënga dhe kënga jam arbënore që është edhe popullore dhe pak patriotike ose mund të them më shumë patriotike. Pa. Prap nuk është edhe aq popullore ose me motive tradicionale. Po, pra, vjen pak në zhanër të. Në një farë mënyrë që është alternuar. Është këngë me cilën mund të kërcesh, mund të ndiesh hovin, domethënë edhe ne i fusim në këtë kategorinë e muzikës popullore. Popullore. Nuk është pa një këngë moderne ku ti në një farë mënyrë mundohesh të përshtatesh një tregu momental dhe atij komercializmit të nevojshëm. Është populli i jetur për të tilla këngë? Valbona, si ishte impakti i parë? Ti the që unë as vetë nuk e prita që kënga të kthej më njëherë në një këngë të dëgjuar shumë, me reagime të forta. Çka do thotë se këto janë këngë që ndoshta rezistojnë kohës? Mbaj mend në momentin që ndoli videoklipi Jam Arbënore, nuk e mbaj mend eksaktësisht dhe gazeta ose gazetarja e cilët kishte shkruajtur, me qënë se unë kisha një rikthim timin. Atëherë kënga dolin në sezon vere, dhe në momentin kishte shkruajtur një titull që më duk shumë i çuditshëm, kur të gjithë dalin me bikini, Valbona Peraj del me kuaj dhe madje shqiponjen e kishte quajtur zhgab. Dhe nuk reagovan, sepse zakonisht kur flitet ose përflitet nuk më pëlqen shumë të reagoj. Por që do doja t'i thoja asaj gazetares, sepse e kam thënë më që se është rasti, që Turp TV që nuk njeh para shqiponjen tonë. Dhe se cili nga ne ka stilin e vetë për dalë në ekran, dhe dalja ime në ekran, me qënë se ajo e shikon të se muzika ishte të dilje se zban me bikini, atëherë mund të i them që me këngën arbënore ndihem madje dhe krenare për atë këngë. Sepse jo detyrimisht një shembull duhet të ndjekur nga të gjithë, që do thotë, gjithmonë më tepër shohim artiste që dalin me bikini, me tendenca nga më të ndryshmet, por kjo nuk do të thotë që mbeten të preferuara në mënyrë absolute. Aq më tepër që tashmë ti referohesh, kam përshtypjen Valbona, edhe një publiku, le të themi, elitar, një publiku i cili kupton se çfarë muzike dëshiron. Këngët e tua janë pjesë edhe e organizimeve të ndryshme, koncerteve, ceremonive të gëzimit që ndodhin brenda familjeve. Ke zgjedhur ti edhe afër një publiku i cili i shijon këngët e tua aty, duke festuar dhe duke uar këtu. Në fakt, shumicën e kohës që unë qëndrova shumë gjatë në Amerikë për disa kohë dhe në Angli, nuk themi që mora pjesë në festivalet që organizojnë shqiptarët, ta mbajmë traditën gjallë, e cilët organizote në një nga sheshet e New Yorkut, mund të them një nga vendet më të përshtatshme, ku përballë kishim 10.000 persona, apo në Detroit që u organizuar në qendrën e Detroit, edhe ishin gjithë këngëtarët që ndodheshin në Amerikë normalisht që kishin ardhur edhe nga Shqipëria, por
shumicën e kohës ose me pjesën dërmuese jemi në organizime sepse jashtë normalisht nuk gjen hapësirë ose të paktën nuk organizon koncerte në mes të sheshit, sepse dije që nuk ti lëshon ku sheshet siç lëshohen në Shqipëri, që e bën në sheshin e Tiranës, edhe në sheshe të ndryshme. Atje e gjej normalisht edhe është muzika live ajo që është kryesorja. Dhe faktikisht e kam gjetë veten mirë te muzika live, sepse në fillim mendoja që nuk doja dilja, ishim mësuar jo të këndonim playback. Preshin këto dilemat faktikisht që më mirë ndihem kur këndoj live sesa kur ndihem që këndohet me playback. Dhe sa më afër këtyre mund të them ardhshës të tu ose dashamirësit të muzikës tënde, normalisht jo vetëm që këndohet live dhe pëlqejnë këngët e tua, por ndihesh edhe ti vetëm më mirë, domethënë afër tyre. Dhe pjesa pastaj e daljes, sepse secili nga këngëtarët ka pjesë të karakterit të vet, paktën unë mendoj kështu. Në çdo këngë secili këngëtar paraqet veten e vet, pjesë të karakterit të vet që ka përmbrana. Nëse unë nuk zgjell të dal me bikini, kjo nuk do të thotë domethënë që këngët e mia nuk janë të preferuara. Natyrisht që pa. Por që është pjesë e imja. Ktheu moshës mori çmimin e parë apo jo? Po mori çmimin e parë në festivalin e Shkodrës, sepse Shkodra mbahet si një nga qytetet ardhshëse, një qytet që e mban gjallë artin pavarësisht bashkësisë. Unë kam 20 e sa vite shkputur nga Shkodra, unë përsëri e dashuroj Shkodrën time. Natyrisht, ka se si. Dhe kur isha në atë festival, ishte hera ime e parë, sepse mungesa ime ishte shumë e gjatë në ekran. Dhe ktheu moshës mori pjesë përpara se të dilte klipi, dhe mori çmimin e parë hitet verore. Me këtë rast falenderoj dhe Bluskajin që organizonte këtë spektakel, mund të them të përvitshëm, dhe që kishte një jehon goxha të mirë në Shkodër. Interesant titulli, ktheu moshës, çfarë nënkupton? Është në fakt ishte Jorgo Papingji, i cili e zgjodhi këtë lloj, unë duke thënë që po rikthehem, dua të gjej vetveten dhe në momentin që bëri këto vargje, kthehu moshës, dhe unë mendova se jo të gjithë, do më thonë, sepse një person, kur ka dalë shumë herë në skenë, ose ka dalë shumë i ri në skenë, po të dëgjosh një shqiptare të përdorim ca shpreje jo shumë të këndshme, shikon një vajzë që qëndron, akoma nuk ditë ti të plakesh, do më thonë, e ke parë shpesh dhe mendon që kjo ka një moshë relativisht të malle, do më thonë. Normalisht. Dhe akoma nuk ditë të plakesh, apo shumë këngëtarve që i shikojmë janë në moshën 30, 35 vjeç, 40, 25 vjeç. Ua, po kjo nuk ditë të plaket kurrë, por nuk është e duhur ajo fjalë, sepse një femër 30 vjeçare, 35, 27, ti thua shumë, nuk është e drejtë, ti thua. Dhe pastaj, meqense unë u riktheva, mendova që ti vendosim edhe këngën, titullin e këngës, kthehu moshës. Edhe për mua ishte një rikthim pas shumë vitesh. Edhe kjo ishte faktikisht ideja e Jorgo Papingji. Goditës, në fakt edhe ngacmues. Megjithatë, tashmë që je rikthyer, ke në mundi të realizosh projekte të cilat do të vinë edhe më pas, sepse besoj tani mendon ti jesh konstante, që do të thotë nuk do të jesh me këto pauzat e gjata. Ja, është e vërtetë. Në këto moment ne kemi në dorë një këngë me Adi Hilen. Dhe unë kam besim tek ai. Ta them të drejtën, kam besim. Kam besim që edhe tek ai do gjej hitin atë që unë mendoj. Por do të them prapa, nëse këtë herë nuk e gjej hitin brenda, sepse unë s'kam bashkëpunuar asnjëherë me kompozitor, nuk mund të them të huaj, nëse është kosovar apo maqedonas. Po gjithmonë të Shqipërisë, mund të them territoreve shqiptare. Dhe s'kam kaluar asnjëherë territorin tonë. Dhe nëse unë nuk e gjej hitin të Adi, seriozisht do kaloj në territorin tjetër, ndoshta pra tani në një fazë eksplorimi, duke provuar le të themi bashkëpunëtor nga më të ndryshëm. Deri në momentin që them po, ky është kulmi im, unë nuk do ndaloj. Dhe për momentin, flas për momentin, sepse jeta ka ato befasitë e saj dhe surprizat e saj, por për momentin nuk e kam në përmend të largohem nga ekrani. Madje ndoshta jam më e gatshme të jap dorëheqje. Jo, do të lejohet publiku se ti sa erdhe, të ikësh prapë domethënë. Po tallesh ti. Nuk mund të ndodh. Ndoshta mund të jap dorëheqje nga ndoshta e supozojmë nga një punë që unë e kam ndoshta edhe stabil, por nga muzika jo, për momentin jo. Pra është një moment i rëndësishëm, le të themi, në karrierën tënde, të paktën për ty si Valbon, dhe natyrisht do të kthehet e tillë edhe për publikun. Mendon të eksplorosh? Nëse del jashtë kufive, ndoshta të duhet edhe të eksplorosh pak në tendencën që ofrohet. Atje do eksploroj, sepse edhe në eksploroj. Do kemi një Valbon me gjarë për prapë, ndoshta. Kjo nuk kupton faktin e tendencës muzikore. Faktikisht, ajo që do doja unë, në fakt, sepse në gjarëprin e provova.
quite i provova. Në fakt ajo që mua, sepse unë kam pas një këngëtar gjithmonë të preferuar, Michael Jackson, e ka qenë personi që do më thënë që... Një mus frëmzime, në ato vita. Qfar do loj këngët që ajë këndonte, do më thënë për mua ishte hit, ishte absolut. Dhe faktikisht kam parë fotot e ti që unë imbaja dhe në shpinë time me panterën e zezë. Do ta kisha një ndër, të kisha, jo panterë thjeshtë ta merje, ta bëjë. Por në format, do më thënë. Por do doja ta kisha, vërtet ta realizoja që ta kisha një panterë afer. Ndoshta në të ardhmen, si dje. Një pikë pyetje që do të zbardhet me kalimin e kohës, do ta shohim gradualisht. Në këtë rikthim, si e gjetë tregun muzikor, duke krahasuar me periudhën kur e le? Ato janë shumë ndryshe. Ajo që mua më bëri shumë çudi, sepse në momentin që ishim në Top Festin, kur merrshim pjesë te netet e klipit shqiptar, ishin të gjithë gazetarët, e para që më ka bërë shumë përshtypje, të gjithë gazetarët që rendin për të marrë një intervistë, ma dje ndoshta dhe të paguonin, në ato kohë mund të ishte 30.000 lek, 50.000 lek, diçka... Qënë si ka gjesti dhe më të interesë? Dërsa sot, ma beso, e kam inboxin e Facebooku të mbushur nga gazetarë, që thonë, ka që shkosoja për dalë në faqën e parë, ka që shkosoja për dalë në faqën e mesit, ma dje me disa... Dhe është këtyre në biznes, do më thonë, dhe unë shofë shumë këngtarë, e di shumë mirë, që i bëjnë një foto vetes tyre, do më thonë, në mënyrë gjasë më të duken seksi dhe shkojnë dhe i blejnë ato portal, seriozisht e më është të turpshme. Edhe kjo është pak e frikshme, sepse po ta shikosh, gjithë ekranet janë të pushtuara nga kjo loj i blerjet, në kuptimin e mirë të fjales. Dhe ma beso... Pra media nuk të favorizojnë për të promovuar punën të ndërë. Absolutisht, këngëtarët e mirë, po të shikosh... Në raport në atë kohë që ti shfaqesh e 24 në 24 orë. Aktualisht, do më thonë, një këngë e mirë, jo vetëm e bonus, po jam e sigur që çdo këngëtarët, një këngë e mirë nuk jepet në... asë në medin elektronike dhe asë në atë të shkruar. Sepse është bërë gjithë shka në biznes. Dhe unë them fatkesisht, kjo pjesë tranzicionit nuk po kalon kur. Dhe kjo faktikisht më bëvasoj. Dhe madje jam këthyrë në mënyrë vulgari një gazetaris, po i përmen emër, i thashë si kur fëtyra ime mos dalin kur, as në ekran dhe as në gazeta, unë nuk paguaj. Unë paguaj për këngën kompozitorin që ka bërë, paguaj për videoklipin normalisht që do të paguaj, po jo të paguaj që ti të marrësh rrogën, pra ti me rrogën në atë pjesë, sepse po shetë dhe gazetën, dhe unë të paguaj për dalu, në është abstrakte. Jo po këshu bëjnë këshu, sepse bëjnë ja po të tërgoj faturat e njërës dhe faturat e turshme, seriosisht është e turshme. Pra një formë komplet tjetër të të funksionuarit, apo jo? Ishte komplet ndryshe nga jo që parë në kisha lënë. E ke gjetur pak më të vështirë, por prap nuk të kam poshtur, le temi, për të stopuar edhe për të thënë qëfar do të bëjë tani. Ashtu si që është dhe në fidhim, po të shikosh të gjitha këto këngëtare që mund të themi të bikingneve, nuk i kja asë në koncertet dhe në asë mbjendet familjare. Unë jam e mbushur me koncerte, sa po të mbaroj nesër kam një fejes, pas nesit kam një dasëm, në fundjavën e kam komplet të zënë, pas taj do vrapoj në plave guci që më pret aktiviteti im, ishim në Shkodër. Pra nuk të kanë ndikuar kjo pjesë në zhvillimin e aktivitetit? Pra kjo është absolutisht nuk më ndalon dhe jam e sigur që gjithë këto këngëtarë, që ato mbushin, leta mbushin pjesën e ekranit, ose mund të mbushin vetëm pjesën e gazetave, po nuk i mbushin as koncertet dhe as ambjentet familjare. Me gjitha të, kjo është edhe favorit e interpretuarit live, besoj nga një anë, që do thot, artistet e playbackut mund t'jen aty në një rast saktuar, ndërse kur ti interpreton live, është më ndryshja. Po, pa tjetër, të jep, të jep, të jep të... Edhe nuk janë të shumë të artistet të cilët i adalin shumë mirë, edhe live, edhe, dëgjo, janë pak arta artist dhe po t'i shikosh ata vlerësohen ndoshta nga ekrani, ose nga gazetat vlerësohen shumë më pak. Mbajmen madje të një këngëtar kur po thonim po që e kini mushur për një festival, është lera atë festival sepse është mush me pleqe plaka. Është i vetëmi vend Shqipëria që nuk i vlerëson artista që sa më shumë i kalon vite. Shikosh Adriano Celentanën u shem stadiumi ku a i këndoj. Apo këngëtar të tjerë me Nin, apo këngëtar sa më të vjetër që është Tina Turner, ti mund thua janë në jetë e muzikës botërore, je shumë okej, po sa më i vjetër të jetë këngëtari, aq më i preferuar është, ndërsa në Shqipëri ndodh totalisht e kundra, komplet i ndryshe, sa më zhveshur të jesh, aq mendon që je këngëtar. Favorizojnë pra prurjet e reja, kërësti zhe ata që ka një eksperiencë. Unë mendoj këtë prurjet, në fillim faktikisht i kisha pak si frikë se nuk do të qaja në mesin e tyre, në kuptimin të gjeja të bonën që unë mendoj, por faktikisht janë si ato ujët në fakt që ndizën shpejt dhe shuhen shumë shpejt. Ata madje, në qofë se ata nuk qëndrojnë çdo ditë në pamjen e parë, madje mund bëjë, o, më thonë, ti e bona gjarprit,
Pra nuk mund të godasësh me bikini. Gjen diçka tjetër, bëj një këngë të bukur, bëj një klip të bukur dhe je okay. Mm-hmm. Por që ajo ka qenë rruga ime e dikurshme, dhe sot përsëri është rruga ime. Duhet të dal me këngë të mira dhe sigurisht me ato që unë mendoj që është e denjë për mua. Dhe kjo është më drejta në fakt për të arritur satisfaksionin dhe për të ndier i arritur, nëse bën gjërat që ti vet ishe të arsyeshme dhe në radhë parë. Po të kënaqen ty si mund të pretendosh të kënaqen një publik të gjerë. Valbona, faleminderit shumë që ishe me mua sot në këtë bisedë. Faleminderit. Edhe të uroj shumë suksese në këtë periudhë të ngjeshur. Por që natyrisht ka dhe kënaqësinë dhe lodhjen dhe fitimin i ka të gjitha brenda, po jo. Atëherë faktikisht është një sezon shumë i ngjeshur, edhe shpresoj që t'ia dalë mbar, se nganjëherë them e dëgjoj sepse është një super lodhje për mua dhe shpresoj t'ia dalë mbar. Faleminderit që më dha të mundësi dhe t'i përshëndesja gjithë fansat e mi nëpërmjet emisionit tuaj, t'ju uroj edhe një fundjavë të mbar, sigurisht dhe faleminderit për vlerësimet që më keni bërë. Ishte kënaqësi të të kishim në studio. Një tjetër publik do të mund këtë fundjavë ta shijojë nga afër Valbonën në koncertet edhe ceremonitë ku do të jetë prezente. Shkemi një herë në absurdin ton publicitar, do të mbetemi duke folur për aktivitetet kësaj here, do t'i referohemi pak jetës së natës, e cila gjithashtu me kalimin e viteve ka ndryshuar tendencën, formës se si arktohemi, vendet se si zgjedhim të arktohemi, do të jemi me një profesionist të kësaj fushë vetëm pas pak. Mos u largoni. Rikthehemi në studio në këto minuta të fundit, por jo më pak të rëndësishme se do të flasim për një pikë e cila her pas here na tërheq të gjithëve. Jeta e natës është jo shëse në rastet kur ofrohet bukur, por ka edhe dilemat e veta duke parë se si ka ndryshuar ritmi i të arktuarit dhe forma se si na arktohemi në kalimin e këtyre viteve. Një njeri i cili ka jetuar me jetën e natës shumë afër dhe vazhdon ta shijojë atë të lodhet me të për të ofruar më të mirën është edhe menaxherit e Vila, kështu e quajnë momentalisht, Marcel Fejzulla, mirë se erdhe Marcel. Mirë se gjithë, Marcel. Kënaqësi që të kam në studio, në fakt të kemi transferuar nga jeta e natës, e di që është e vështirë prezenca jote sot në studio, se të dashur të qëndrosh deri vonë. Megjithatë, unë kisha dëshirën për të bërë një monitorim bashkë, duke qenë se ti prej vitesh tashmë je ekspert do të quaja të aktiviteteve të formës së si njerëzit që kënaqen gjatë jetës së natës. Mua më duket në perceptimin tim të jashtëm sikur ka ndryshuar forma apo edhe masa e arktimit të njerëzve. Është e vërtetë kjo? Po, po, shumë e vërtetë. Nuk kënaqen më njerëzit siç kemi kënaqur ne më parë. Nuk skatenohen. Jo. Gjithë janë shumë serioz. Rrin stabël, të ngurt, marrin pinat e gotën e vet. Edhe kaq, mbetet aty. Kaq. Po si ka mundësi? Jemi bërë ne me më tepër komplekse apo në fakt ajo çka ofrohet në një klub natë është ndryshe nga ajo çka ofrohet në një kohë të hershme? Ka të bëjë klubi natës shumë. Ka ndryshuar forma muzika ka ndryshuar shumë. Nuk kërcehet nuk është muzika që ne kërcenim. Po. Muzikë shih vetë shumë tani, po muzikë shih vetëm i ke parasysh tani këngëtarët që ti përmend. Kemë vështirësi kompleks ndonjëherë kërcen muzikën shqip se duket çështë jo moderne, është tendenca gjithmonë të shkëputuaja. Është bërë muzika jo melodike, nuk është se vjen këto vjen më shumë hip hop dhe më shumë muzikë me tekst tani. Nuk është se ka ritëm. Si që muzikët latine, për shumë. Për shumë, ka patur po një periud ku muzika latine dominante dhe në fakt është muzikët cila është pa mundur të mbetesh indiferente. Dhe ka patur një loj shpërthimi, një loj tendence rryma që për disa vite shëshëruan edhe arktimin këtu në Shqipëri. Tashmë jemi bërë më tepër varianti lounge, më duket mua, ku ulemi, pi një koktejl me pak muzikë në sfond. Në fakt, lounge ndahet me mosh. Kanë njerëz që nesër të do ikin punë, dhe e presin, orë 11 maksimumi e presin, këthej në shpi, që preferohet më shumë. Klabi pasaj është vetë fundjavë, që është më shumë për 30, 25 e poshë, besoj unë, majsa shofë. E pra, majsa shofë, dhe më të ndryshe pak gjërat edhe me moshën, një farë mënyre. Duke u rritur, kërkon gjëra më të thjeshta, je më me këmë në tokë, ndoshta nuk do të bësh skena, si kurse po flisnim për të skatenuarit edhe të shijuarit maksimum, por ndoshta kjo nuk lidhe drejt për drejt me kënaqësin tonë, jo detyrimisht kënaqemi kur dalim në një natë, ku bëjmë kaq pak gjëra, apo jo? Jo, është ta thash, është me mosh, po ke klabi, do të dëmë prap të rria, te klabi është, nuk po shkojnë më mosha madhe. Nuk po shkojnë më mosha madhe. Qëfar ofrohet tani në një klab? Muzika e DJ-t, që pa tjetër i ka rezistuar kove dhe duhet jetë aty prezente, ka patur disa vite tendencë kuftoheshin këngëtar dhe interpretonin, për të arktuar publikun që ishte aty, sot
preferohen këngëtarët e ftuar, më duket sikur edhe në këtë aspekt të zbeur pak puna e tyre. Jo. Çdo javë është me këngëtar. Klubet janë këngëtar. Bile ka klube që marrin edhe nga dy këngëtar. Të rrymë të ndryshme. Vetëm me vetëm që të rreqin njerëz. Të rreqin njerëz këngëtarët? Ka ema që të rreqin. Kryesisht më duket të paktën referuar Shqipërisë, sikur Kosova ka dominuar pak. Kosova është haj. Është haj. Haj. Kosova, Kosova është shumë. Ata s'kur të rreqin se nuk shohim artistë të Shqipërisë shumë tek tuk. Që t'jen të ftuar në përklambe. Artist shqiptar, t'ja themi emrin, kush të rejqë? Po, mund t'i themi, po pak t'i. Flori dhe Elvana, ta e në tre artistës që të rejqë shumë njërës. Pasaj të tjerët, janë një pikpujetje në vetë. Tjerët janë... Mund të shkojnë dhe të punojnë ndosha jashtë kufive, të rejqë në temë. Nuk e di se kom pa jashtë, se kom pas një jashtë. Po, DJ, kemi të mirë, Marcel, më zhdukër se kur më parë, DJ-t ishin të prirur, të luanin gjithçka. Mjaftonte që të kënaqnin publikun që ishte aty. Shoh her pas here tendencën, sikur të gjithë DJ-t shqiptar kanë tendencën ndjen Tiësto. Edhe ta bëjnë të lodhshme atë mbrëmje, duke e parë më tepër si një performancë arritje profesionale. Jo, DJ-t ndajnë, ndajnë në kategori? Ndajnë kategori tani. Ka DJ Longji, që janë mjeshtra, ka DJ Klabesh, që kemi shumë të mirë, kemi talentun dhe kemi me vite që janë rritë. Janë rritë ka aparaturët e DJ-t. Edhe din mjaftë mirë, do të thotë se kanë ndryshuar edhe shija. Megjithatë, a po punojnë klubet? Aktualisht, në kryeqytet, dikur nuk dije se ku të shkoje më para. Tani fillon dhe analizon se ku ja vlen të shkosh. Dikur, pak të në kohën tonë, kur dilin që vlajshin. Po, kur flasim dikur, po flasim për para një 5-6 vjeçare, për shumë që nuk është shumë lartë. Pra ndaj tash kohën tonë që dilin shumë. Ishtin klabet me jo më shumë se 300-400 vjeta. Dhe kishe shumë klabe. Dhe ndronim, në natë ndronim shumë klabe. Tani ka është mania ke klabet e mdhaja. E dim që aty ka njërës. Dhe klabet e mdhaja po punën shumë evente, që tash me DJ dhe me të njohur dhe të mdhej edhe me këngëtar. Pra në një farë mënyrë edhe për ata që kanë klabe nuk është të lehtë. I duhet sot të shpenzojnë goxha para për të krijuar një event me shumë detaje që të jenë joshës për publikun? Klabi njërë duhet jetë nga brënda duhet jetë spektakl. Duhet jetë i mirë punuar, dizajni duhet jetë i mirë, duhet ketë shumë PR, duhet ketë një staf jashtëzakonisht mirë. Pastaj, i fundit është DJ ose këngëtari, që prapë duhet jetë dhe ishtë rëndë. Pra, kërkon shumë investim, për hirë të së vërtetës. Shumë. Kjo ka ndikuar në çmime, ka ndryshuar, se për shumë bëllja. Ishte, vlen për ta komentuar, se komentuan edhe të gjitha mediat e shkruara, pikërisht prezencën e Chris Brown në Shqipëri, ku tavolinat pretendojnë që varion deri në 3.000 euro. Do me thënë, që në momentin e parë duke një absurditet, ja pësh për një natë, për të dëgjuar disa këngë, 3.000 euro. Sa e drejtë është kjo, është një lloj abuzimi, është një faj klabeve, duke vendosur të tilla tarifa që e largojnë pak shiuesin. Ai është një keq menaxhim, asnjë gjë tjetër, vetëm keq menaxhim, 3.000 euro. Ishte vërtet kështu? Po, po, po. Në zërat real, se ndonjëherë media ka dha të fajnë që i ekzagjerojnë gjërat, por jo, ishte konkretisht kështu. 3.000 euro tavolina, e dështoj si event. Kishte njerëz. Kishte njerëz që kishin qefta, kishin Chris Brown, po të vjen. Natyrisht. Sa që ne patëm pretendimin se ishte Chris Brown i vërteta, mund të kishte ndonjë sozi. Siç ka ndodhur para disa vitesh, që të kishte një zhgënjim të madh. Pra, në një farë mënyre kur vinë artistë të tjerë zakonisht interpretojnë në skena gjigande. Megjithatë, ishte pjesë e një klapi dhe 3.000 euro prap. Kush është ai shqiptar që do ta lexonte 3.000 euro? Mund ja një mund ta numëronim dy, po jo më shumë, apo jo. Ka shqiptar të tillë, po janë që nuk i kanë lekë djersë. Me gjitha të, ka një loj abuzime, e konstatojnë një gjithë të tjela, apo ja? Pa tjetër. Ti tashmë ke zgjedhur të jesh pjesë e një ambientin që është edhe lounge, edhe klap. Më shumë lounge. I provon të dyja, më shumë lounge. Gjatë orareve të ditës, funksionojnë lounge-et, pra njerëzit kanë filluar të shojnë si një mënyrë kënaqësie edhe gjatë orëve të ditës, kur të bie një rrezë dielli për shemb. Po, po, funksionon. Mund pish një kafe, mund që është diçka duke nga mund që është drekën, se kemi edhe kuzhinë normalisht. Jo ne, po të gjithë lëndjet. Po pra, kanë gjetur domethënë opsioni si që ta tërheqin publikun mbas vetes. Nga ora 7 e mesit deri në 12 natës janë aktiv. Çfarë ndodh me muzikën? Politikat ne e dimë që her pas here e kanë cënuar vitet e fundit gjithashtu lejimin e muzikës, volumi të lartë, gjë e cila më përpara nuk ishte problem, ti kur futesh të paktën në zonën e bllokut ngatroshin muzikat me njëra tjetrën. Tani çfarë ndodh, Marcel, si është situata? Situata shumë e keqe për ne bizneset, flas gjithmonë. Edhe për njerëzit, njerëzit janë shumë mërzit. Nga një anë është shumë mirë
që ka rregull. Ana tjetër, njerëzit ne shohim interesin ton që na bën shumë dëm. Jashtëzakonisht. Edhe njerëzit kanë një orar tashmë zyrtar në orën 12 të mbyllet muzika. Prandajson është absolutisht lokal duhet të mbyll. Ose muzika të paktën. Duhet të mbyllet. Po kam ka kohë që edhe lokali duhet të mbyll. Varet nga urdhri. E çuditshme. Ku do të arktojnë njerëzit në të tilla raste? Duhet të shkojnë në zona shumë të larta? Në klube. Në klube. Në klube. Pra detyrimisht në ambiente të mbyllura, kuptoj. Edhe aty është problem kur shkon në makinë se ka policia rrugës, i hiqet patenta. Nuk ka trinj që nuk hiqet patentën. Natë, nuk ka trinj. Kështu që duhet marr taksi, duhet të shkosh në një klub të largët, të paguash për atë që do të konsumosh, edhe pse un mund të them shohim një zhvillim në aspektin asaj çka serviret. Shohim që ka tashmë larmishmëri, koktelesh, shijesh, kemi barista të specializuar, njësoj si ato që ndoshta kemi hasur në vende të ndryshme të botës. Barista në shkollë, siç e thënë. Barista në shkollë, po bëjnë kurse. E vërtet. Po ka dhënë tjerë shkollë. Aspekt, për shembull, tashmë din dhe të ofrojnë edhe pije nga më të çuditshme. Nga të gjitha. Nga të gjitha ngjyrat, nga të gjitha shijet, nga të gjitha format, nga edhe gotat, shef gota që nuk i ke parë. Pra, është investuar në këtë aspekt në formën se si duhet servuruar, le të themi, një biznes. Po. Gjërat kanë evoluar shumë në të. Po me dizajnin, me investimi po shkon në dizajnin e lokalit, me shërbimin, barisët ta thash do të jenë me shkollë pa tjetër, se në një lokal mirë, paktën. Nuk kërkon një diplomë, besoj, kur e merë një në punë. Jo. I testoni në praktikë. I testoni, duket, tre koktejle. Natyrisht. Bëj tre koktejle, tre ngjyra, tre shije. Edhe arrin ta kuptosh më njerë, si sa profesionistash. Dalin më shumë vajzat, apo djemt? Si ka ndryshuar ritmi i njerëzve që dalin dhe shijojnë jetën e natës? Apo pa vajza nuk do të kishte djemt? Është normale. Vajza tani për djemë, djemë për vajzat. Natyrisht që pa. Por mosha ndoshta ka ndryshuar. Mosha ka ndryshuar. Ata thashë që lëndët janë më shumë mosha janë të paktën. Mosha janë dalin. Ata që dalin deri në një orar të caktuar. Kurse fundjavë dalin trint. Ka ndryshuar tendenca për të shëtitur në disa klube brenda një nate, madje ajsa, edhe të zbardhej mundësisht duke shëtitur në klube të ndryshme. Tani është tendenca që të gjejnë një vend të mirë dhe të shkojnë të rrim aty, apo vërtet preferohet fakti që nga njëri ambient në tjetrin për të shijuar vende nga më të ndryshme. Ajo tendencë vazhdon, por nuk ka klube ku të shkosh. Tani në ver për shembull, dy klube. Është më varfër. Po, dy klube. Dhe janë shumë larg njëri tjetrit. Pra, kuptoj Marcel që jeta e natës në kryeqytet nuk është aq aktive sa duhet ishte në fakt në një sezon veror, apo jo? Jo. Ti ke qenë gjithashtu në vitet e shkuara edhe në plazhe, aty ku të gjithë paktën gjatë fundjavave gulojnë për të qenë për të shijuar plazhin, detin, por patjetër edhe për të shijuar netët e zjarta me aktivitete. Çfarë ndodh me aktivitetet në Bregdet? Besoj këtë vit i ke zgjedhur që ndrosh në kurrë qytet, por patjetër ke informacion edhe nga njerëzit me të cilët ke bashkëpunuar prej kohësh. Vazhdon të jetë po ashtu i gjallë? Jo. Ky është viti që plazhi mund të them që është një pikën më të ulët që ka qenë në këto vite. Edhe plazhi. Kjo tregon që s'ka para. Pra. S'ka para. Kriza është edhe më e madhe se kaq. Sepse duket sikur duke parë këtë qetësi ndoshta brenda qytetit pretendohej që ishte zhvendosur gjithçka në Bregdet, por jo. Jo, edhe plazhi është shumë dobët. Kam shokët e mi që kanë lokale dhe kanë investuar. Kanë beach bar në plazh dhe shumë keq. Pra, gjithmonë më tepër tendenca është që njerëzit të zgjedhin këto pushime të relaksit ku qëndrojnë në shezlon, nuk konsumojnë, po themi, dhe nuk organizojnë ato partit të famshme, shkuma partit e drekës, ka rënë ritmi. S'kan filluar akoma. Akoma. Ndoshta po presin ngushtin, pra. Po, duhet kishe filluar. Sepse koha ka qenë shumë mirë. Në vitet e tjera korriku ka qenë me shi dhe ndoshta justifikoi fakti që nuk ka qenë koha favorizuese për këtë vit. Vitet e tjera na kapte qershori në fundjavave. Ndërmi në Imar, një altit. Normalisht ku janë zona tipike kryesore. Ato ku shkojnë gjithë shqiptarët. Pra, varfër edhe në këtë aspekt. Edhe plazhi. Në një farë mënyrë, kriza ekonomike ndjehet edhe në çështjet e qefit, se ne gjithmonë e përhapur ke gjithë. Se ne mëse gjithmonë kemi patur pretendimin ose të tjerë thonin që shqiptarët kanë apo s'kan bukë të han, qefin. Një gotë rakit do e pinë. Po pra, e bëjnë. Edhe atë rakin po e përzin në ujitën. Ka filluar të kufizohet në një farë mënyrë dhe kjo nuk është edhe një gjë shumë e mirë. Megjithatë, ju ekspertët e kësaj fushë vazhdoni të punoni apo jo? Keni duhet të mbani ritmin lart në mënyrë që të gjeni format alternative. Pra, edhe për ju nuk është më aq e lehtë, është bërë pak më vështirë për të gjetur format si të tërhiqni publikun, si ta kënaqni atë. Ju duhet të eksploroni më tepër, nuk i keni aq komodë. Është bërë vështirë. Thash nuk mjafton më tani dizajni lokal, muzika, shërbimi. Duhet t'i japësh diçka ndryshe nga të tjerët.
plus që lokale po hapen pa fund. Po pa fund. Pra pavarësisht të gjitha këtyre problematikave, investime në këtë biznes ka vazhdon, vazhdon. Mirë, le të ketë. Pra dhe ishte lokali i fundit që u hap mes bllokut. Është hapur prapë një tjetër lokal. Mirë, lokale le të ketë, se ju nuk mbetin pa punë gjithsesi. Jo, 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 jo. Kemi. Marcel, faleminderit shumë që ishe me mua në këtë mëngjes. Një bisedë flash shumë aktuale në fakt, por konstatimi që bëm nuk është edhe aq pozitiv. Duke parë që ka një krizë, edhe në formën se si ne duam të arkëtohemi, ka gjithmonë më tepër pak para për të kënaqur ose ndoshta investojmë pak para në këtë drejtim. Dua t'ju falenderoj edhe juve miqtë dashur që ishit këtë mëngjes me mua, kemi sjellë larmishmëri në bisedat tona në këtë studio. Sigurisht unë do t'i kem për t'ju lënë nesër me ditën e re në ekranin në Ora News në orën 8 deri në orën 10 me kolegen e Tenira Nikolla, ndërkohë takimi jonë radhës do të jetë të hënën në orën 7 në këtë studio. Deri atëherë, kalofshi një fundjavë sa më të bukur. Mirupafshim. Living.